Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi me mua Tirona Lilin në kanalin Monitor TV për të komentuar lajmet më të fundit dhe për ta komentuar edhe një herë fenomenin që pritej të na shoqëronte për muaj të tërë në Big Brother VIP Kosova, personalitetin në zonjën Iqbale Huduti. Ju e dini shumë bukur që zonja Iqbale duheshte të jetë pjesë e formatit Big Brother për herë të parë në historinë e Big Brotherit, një grua me shami, një grua e cila do të na shoqëronte për javë të tëra, për ditë të tëra me natyrën e saj, me komentet e saj, me personalitetin e saj. Por, thuheshte dhe përfliteshte që kishte një dhomë të ndarë për një personalitet si zonja Iqbale në atë shtëpi. Tani, pyetja e madhe është kjo. Dhoma ishte ndarë një krevat me një perde. A ishte ky biseda që zonja Iqbale ka bërë me produksionin dhe a ishin këto kushtet e kërkuara për një grua me shami për të qenë pjesë e një reality show në një krevat me një perde vetëm dhe jo një dhomë në vete? Tani kjo dhe me thënë është një tematik që ndoshta janë kushtet e pa realizuara nga ana e produksionit që e bën që zonja Huduti të mos të jetë pjesë e Big Brother VIP Kosova. Ju e dini shumë mirë që vetë dini e bëri të qartë që zonja Huduti do t'ishte. Ishte një personazh që u përfol shumë, përkundrazi Olta Gixhari e la të hapur si mundësi që me shpresën që Luani, bashkëshorti i saj, të bëhej shumë mirë ajo të kthehej në shtëpinë e Big Brotherit. Unë nga informacionet që kam të afërta me zonjën Huduti, kam arritur të kuptoj që e vërtet bashkëshorti i saj nuk ka qenë në gjendje të mirë shëndetësore. Gjendja e tij është përkeqësuar ditë më parë dhe është dashur patjetër që të shtrohet në spital dhe në asnjë mënyrë në raportin e martesës së saj dhe me bashkëshortin e saj ajo nuk do të bënte një budallalik, të paktën kështu ma kanë thënë, që të largohej nga jeta e saj private dhe të shkonte në Big Brother duke ditur se në çfarë gjendje e ka bashkëshortin e saj. Zonja Huduti nuk është se ka dalur në një intervistë, nuk është se ka thënë diçka, ajo thjesht do me thënë ka folur për jetën, për përditshmërinë e saj, nuk është aktive as në rrjetet sociale TikTok, ajo nuk ka bërë një video për të shpjeguar se në fakt çfarë ndodhi dhe a do të kemi një rikthim apo a do të jetë pjesë e formatit Big Brother, por nëse nuk do të jetë pjesë e formatit Big Brother, atëherë çfarë ndodhi me kontratën e nënshkruar me producenten, me Olsa Muhametin, apo mos vallë do të kemi një ofertë nga Big Brother VIP Albania ku do të plotësohen të gjitha kushtet sipas rregullores së zonjës Huduti dhe do të jetë pjesë e një reality show të tillë. Në fakt publiku e ka pritur me shumë dashuri. Publiku dëshironte që ta shikon zonjën Iqbale në Big Brother, ta shikon lojën e saj, sfidën e saj, ndoshta për të rrëfyer edhe për të treguar gjërat nga jeta që ne kemi arritur të kuptojmë që nuk ka patur një jetë të thjeshtë, domethënë e ka patur një jetë të mbushur me shumë sfida, por unë dua të marr mendimin tuaj si e shikoni ju. Do të jetë zonja Iqbale e rikthyeshme apo nuk do të jetë pjesë e formacionit Big Brother?